O, ale komor klípe ena. Prdne, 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 prdne. Prdne, prdne. O, prdne, bre, pa prdne, rand, viš, fak, mi se jeb zel. Se da on podume mi gnosko. Ne, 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 snajp, o, bre. Ne, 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 spaska snajpa. Čude snajp, aj, o, vizim. A, bre. Prit se ka pol snajp, manal, što mi se mërshinje, mi se gnosko. Dzeg, ma se podume në skupa. Po, të nga gjujt njone. Ashtë Jon, Joni, pa... O, s'pa di, s'pa s'ka snipe, që kuku. Kuku. Pa, qaj snipe? Ja, s'ka. A, bre, po s'po më vim s'ka me snipe nga gjyke dikosh pak nërë. O, me të bëj rash me nërë. Qëraj, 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 sa të kemë. E, ne, pa, bile. Bravo. Oh, shit! Shnash. Sa u ina kotra? Kotër sët, bravo djem. Bravo. Shëmir kena ju. Nesër këtë jam në dhejtë. Haj, me bismillah. Kadrën. Kësë që këne. Kësë o dhe jo këma. Tëm. Kaj që nani? E gjina jashtë turmit. Alla bena të rëllona. Me kra shpejt nga dhe shka. Po dhe u që dita pëse po shkoni që lina? Po që dhjo ne anë e në të vërta. Ose në nëzojna. Edhe vjen së me në nëzojnë. Prit, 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 prit. Hajde më lidhëm këtë në në vend, se... I na shumë sfrëndome të pjatë. Po sa lu... Jo, jo, së që nuk është në amit. Që të është të mbushë, mbushë, hajde, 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 Ja, ka dalë që s'ko ka, s'ko ka dhep, s'ko ka dhep, një minut. Ufete, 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 ufete. Ero ka ka shilla, në runa. Ufete, ufete, ufete. O, pse preve s'mu në gjuni shtë? Ufete, ufete, ufete. O, ka dalë gre. Ufete, ufete, ufete. Bol dhe, bol dhe dikve. Kua? Pikex, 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 pikex. Kua? Hajde, pikex, pikex. E mi ta. Bravo. Bravo, bravo, Ligan. Ku se ka bupet kërri? Riguni dhe Grejni, qka ta është? Na, s'po më dukët ku me ti qka fiturja. Shumë, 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 për kërë të gënë me, shumë. Sa win a i bënëm, ala i, sa kills a i bënëm. Hej, a, thune që ti që të janë jërë të qopën. O, bre, pëse me bubën i rejgore? Mina, mina! Emi, bravo. Tre gjoj t'i tëmë. A shkuj nga për të të tëmë. Së myta! Së myta! Së myta! Së myta! Së myta! O, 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 s'po dobro me lu me ju, me ty. Haj, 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 dhe parti që dhe me lujt. Tri fita, flash. U kry. Shumash, tri fita e të në bo. Tri fitore, këm këtëri që bos. A shkuj nga për të të tëmë, po, laba. Shkuj nga për të të tëmë.